pesim në këtë dhe pikë, mos bëjmë ekspertin gjithë që kjo apo kjo, dhe më thënë, ne shikojmë një këmptare që arrinë në Europian, që lunë në mënyrë dynjitoze, nuk më kërkojmë më shumë për balë Italisë, Kroacisë dhe Spanjës. Do të thotë shumë kërë rezultat për ne? Do të thotë, është një pikë mirë, është një pikë inkurajuese, është një pikë që jep mundësinë në këmptares që të kuptoj që me çdo lloj ekipi mund të lozë me dinjitet. Pikat më të forta dhe më dopta të gjithë kësaj ndeshje që pam sot. Në optikën tënde gjithmonë. Shiko. Pash një ekip karikuar. Kemi lojtarë që dinë të përballojnë. Kemi lojtarë si Aslani që dinë të përballojnë, kemi Gjimshitin që dinë të përballojnë. Hysan e pash të karikuar goxha mirë, domethënë një pjesë mirë të lojës. Normale që ke Kroacin, ke kampion, ke një pressing të madhë, ke një, më thënë, a bërët një të gabim dhe Kroacia, si që bëmë ne, kur ishim në avantaj, që u tërhojsh me mbrojt rezultatin, ne ishim tërhojsh me mbrojt rezultatin. Dhe Kroacia, që është nën kampion e botës, u tërhojsh edhe pësoj gollë, që që Gim, do të lutem së bashku të lidhim tani me kolegun Renaldo Saliani, i cili ndodhet në një tjetër zonë të kryeqytetit. Ja tek jam Renaldo. Renaldo, përshëndetje. Besoj ke qenë në një shesh tek pazari i ri, më thonë, ku sigurisht aty është ndjekur nga tifozë të shumë të ndeshje e ditës së sotme. Në përcjell disi atmosferën atje. Po jena të përshëndes, me gjithë se Shqipëria nuk arriti të fitonte në këtë ndeshje, sërish atmosfera këtu vazhdon të jetë zjarri, si dëgohet me këngë patriotike dhe tifozët që brohorasin. Me gjithë se nuk kam fituar, sërish tifozët janë të knaqur këtu në Stefan Dariri. Mirë, është një barazim, nuk është një humbje, kjo është e rëndësishme, gjithë se si. Po, por të gjithë ishim përgatitur për një fitore sot me Kroacinë, kështu që nuk kemi një mërzitje në sytë e tifozëve, kemi një gëzim që ja arritën që të fitonin në këtë ndeshje me Kroacinë. Atmosfera ka qenë në të gjitha lokalet në zonën e pazarit të ri elektrizuese, si gjatë ndeshje si edhe tani që ndeshja ka përfunduar. Dekord. Ndërkohë që shohim edhe mundet në ndihmën e operatorit të shikojmë, besoj tifozët janë larguar, po nuk e di nëse ke diçka për shtuar se çfarë ndodhi aty në këtë ndeshje goxha të fortë ku duke se lojtarët e kombëtarës kanë luajtur fuqishëm sot. Komunikoj me tifozët me ndihmën e operatorit. Janë një grup të rinj, një grup fëmijësh që kanë ndjekur ndeshjen gjatë ditës së sotme. Si të duk ndeshja sot ty? Shumë të bukur. Shumë të bukur. Edhe fëmijët e kanë shijuar këtë ndeshje. Ja, do të përpishem të komunikoj me tifozët në kryeqytet. Jena? Po. Si të duk ndeshja sot? E që që ne ke fitu, po vashtisë ashtu ne ke këna fitu, këra shemë. Bravo, qovë, quna, Allah dhe bëmë zëmë. Kemi fituar, edhe në barazim.